Pas suksesit vitin e kaluar në Bienalen e Venecias, ekspozita me punimet e dy artistëve shqiptar, Edi Hila dhe Ardian Paci, tituluar Monumente të mundshëm, ardhmërisht të parealizuara, u riçel edhe në mjediset e shkollës së mirë njohur të arkitekturës, Architectural Association në Londër. Në çelje të saj ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili vlerësoi atë një tjetër rast për të rrëfyer përsëri me fjalë e me vepra, Shqipërinë që ka nisur të njihet e shihet me sy tjetër. Për organizatorët e Architectural Association, ekspozita nuk përfaqëson thjesht një bashkëpunim të tashëm, por një ur për të ardhmen, për t'i folur sa më shumë njerëzve edhe përmes artit. Është shumë emocionuese që kemi këtë lidhje me Shqipërinë dhe gjithë këta artistë që kanë ardhur nga vendi juaj. Kjo ekspozitë ka udhëtuar që nga Bienalia deri këtu dhe përfaqëson një bashkëpunim, jo vetëm për tani, por edhe për të ardhmen, midis Mbretërisë së Bashkuar dhe Shqipërisë, si dhe mundësinë e këtyre instituteve për të transmetuar këtë energji dhe dinamizëm në një komunitet më të gjerë dhe me sa më shumë njerëz. Flas për ato programe që kanë influencuar shumë progresin e punës në qytetin e Tiranës, tek arkitektet dhe tek ata që kanë interes për Mbretërinë e Bashkuar. Ndërsa kuratoria shqiptare Jonida Turani vlerësoi se punimet e dy artistëve shqiptar, Penthouse, një seri pikturash nga Edi Hila, dhe The Column, një video instalacion nga Ardian Paci, u pritën mjaft mirë nga publiku londinez dhe si pasaj, vetë prezenca e kryeministrit Edi Rama, rriti interesin për këtë ekspozit. Ekspozita u prit mjaft mirë, pati shumë prezencë studentësh, profesorësh, edhe shtypi i huaj ka pasur interes të veçantë për këtë ekspozitë. Edhe kuratori italian Stefano Raboli Pensera u shpreh se ishte shumë e rëndësishme të rishikoheshin këto dialektika midis një mjeti tjetër shprehës dhe generatave të ndryshme, artistësh nga Shqipëria.